Vazhdon intervista me Luljetën, Lulen, si që thrisnin familjarët e saj, si që thriste Valoni, si që thriste Skyferi, si që thriste Visari, por do të ndalimi të kujtimet atyre të cilët sot nuk janë më mes nesh, që ndoshta do të kishin qenë duke shëtitur në oborin e kësaj shtëpie, do të kishin ardhur për takuar nënën e tyre, Luljetën, me fëmijët, me nipër e me mbesa, por historia nuk është kështu. Vazhdoi ndryshe. Vazhdoi me Luljetën e cila ende sot, edhe pse fizikisht është me ne, shpirtërisht shumë e lënduar. Ndoshta që nga maj 1999, ajo jeton sot vetëm mes kujtimeve. Si vazhdon historia? Ndiqen në Real People. Duket që e kanë dashur muzikën nga grupi, nga The Fugees, që e kanë grup shumë. Gjithë këto, këtu kanë qenë me kaseta, CD, kriminellët kretë ju kanë marë. Nuk kanë lënë kush. Nuk kanë lënë asgjë. As pak, hiç kretë kishin pas marë. Këtu janë rrobat e Valonit të Visarit. Ani pse është një numër i vogël, këtu kretë i kam qëtë. Kënë qërë i këto i kanë pas fotot aty. Atëherë unë i kom hek, që këto Valonim Visarin, janë i të Valonin të fotot që i kanë qëtë. Këto parfumet që përdornin dhjem? Që përdornin, po. Këtu i ka Valoni patikat deri ditën kër është ekzekutu. Këto ka patur të veshur në dita? Po. Jo, këtu va dit, jo, që patika dit kua. Që është gjetë me gjak. Edhe kapuqi i trenerkave, kjo kapulaqa, jera i ka gjetë. Atje të shpinë ku jenë ekzekutu, se këtu nuk jenë ekzekutu. Qërë kishin pasion, Quna? Kishin sportin e kanë pas shumë, kanë desht me lujt me top, shas këferi, kanë lujt, po lujshin bashkë me papën e vetë. Se shtut skijimin e kanë desht shumë. E kanë desht shumë? Po. Skijim kanë shku vazhdimisht. Këtu ka flejtë Valoni, këtu Visari. Edhe unë e këtër nuk e kom ndruish. Cilat kanë qenë fotot e fundit që kanë patur djemët? Që kanë bërë? Se po shikoj ato dy fotot, kam përshtimin që ato duhet jenë të kove të fundit. Një vit për... për para se të ndodhë? Para se të ndodhë, këtu kanë qenë në ndarësëm të lau e bo një djemë të sënet, edhe këtu janë fotografu. Edhe këtu Valoni. Një vjetë e gjysh nuk ka posa spak ma shumë kur janë këtu fotografu. Kur ndodhi Luljet? E mban mend kur ndodhi majnë 99-s? No. Kur filloi situata që t'ishte më e trazuar? Krejt kohën deri më 7 maj shumë lagja ka qenë qit. Nuk ka patur asnjë situatë këtu në këtë lagje nuk. Në këtë lagje jo. Po kishit dëgjuar që kishin filluar trazirat. As u shkën e kemi pas shtabin e kanë pas bashkën po këtu. Ata qëllimi është të lajshin neve të qetë, që e që së pëdijin ku zho, a ata kanë ditë fort mirë që këtu është u shkëja. Edhe kinë se pilojnë qetë për në lojnë. A ne tjera vende po ishin sa mu ishin, vrasje, djekje, dhunime. Çfarë kishe dëgjuar deri në ato momente ti që po ndodhte rreth rrobave? Gjithçka. Kishe dëgjuar gjithçka? Kishe dëgjuar që po vriteshin dhjetë që po natën e parë kur intervenoi NATO-ja, që lagja këtu gjashia e madhe u djeg. Edhe më të pari në doktori zëtimin veç e ekzekutu. Edhe disa tjerë, edhe flaka krejt, u djek gjashia. Dëgjoje gjithë kohës? Dëgjoje krejt. Armët, shpërthimet? Krejt janë të që, krejt. Kishe frikë, qërë mendoje? Frikë kisha se frikosha për Skyferin e për djemë,
normal që edhe vajzën, vajza 15 vjeqe dhe ata bon shka ditën me po, nuk kursyn kur gjo. As njeni nuk e merë ke guzimin një mshuqisit edhe. Para njeni, atjere më shkuashin. Ashtu të ufrojgashin nuk e ti. Se kishtë disit formatat të ndryshme, po i ndalojnë rrugës, po i dajnë mashqit veç, disit formata kemi pas lojtoj. Edhe ka ndodhë dhe jo e vërtetë o konë që i ka ndodhë. E Skiferi thëjke, me mi nalë djemë, me mi marë, me mi dashkavojone. Edhe kretë frikën e kishë për valonin e visare Skiferi. Gja e pa të harru vetën, veç valonin e visare. Si ka qënë biseda e fundit e natës për parë se të ndodhë? A të natë keni qenë të qetë? Ishim të qetë mirë, po me frikë, biseda ishim nervetish, ka përbojim qysh, apo mujim u largua, nuk mujim... Tanë kohën e kemi pas bisedën. Kishë ndonjë ndjesi, kishë ndonjë... Ndjesi, besa që po. Ke padur? Se këm... Kam patur dhe ato i kam pengë, shumë kanë metë qysh nuk mujtëm u largu. Kështu që atë natë, ju fjetët gjumë, të nesën dhe në zgjuat dhe vazhdoj jetë juaj. Kur ndodhi? Kur erdi? Me 7 maj... Ushtria Serbe. Me 7 maj në rrugën e Qabratit veç filloj ofenziva Ushtria. Mirë po atë 7 maj disa o largoj, jo mas u largoj, disa prej polisëve thëshin dilni, disa jo, zguzani me talë, edhe na me 7 maj me ta. Edhe me ta thonë drejtën tu, qasi bindje kemi pasi, kretë lagja është e mushën me familjarë. Faktikisht kishim qenë vetëm na. Vetëm ju kishin betë? Po. Se u që këja veç u largu me 7 maj, edhe na të menu që i kena dhe këtu, u që kën, jo ata ju largu, u shkaku se filloj veç, filloj ofenziva, gjujtjet e vrasit, edhe ata masi kishin armatimin u deshke me ndërhyë, edhe ata t'i shka, mirë po na nuk e kemi ditë. Sot, pas kaq shumë vitesh, Valoni, Visari do të kishin qenë një tjetër mosh. Njëri 42 vjeç, tjetëri 25 vjeç. Shumë vite kanë kaluar. Duke mos dashur që një intervist si ajo me Luljetën të ndërpritej kaq shpejt, do të ketë një vazhdim të historisë. Për të kuptuar më shumë, e rrëfyer aty, në dhomën e djemve, si ka qenë e vërteta dhe si ka vazhduar që pas ngjarjes së majit të 1999-s, ku tre persona të familjes së saj, por edhe djemë të familjes së tjerë, me të njëjtin mbiemër, në fakt u ekzekutuan. Sigurisht që histeria vazhdon, kështu që vazhdoni që ndroni në Real People për pjesën e dytë. Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.